Pranija e drejtuesve, zyrtarëve, titullarëve të Partisë Socialiste ka qenë e dukshme në terren, jo vetëm gjatë kësaj fushate zgjedhore, por edhe gjatë ditës së votimeve për të vijuar me procesin e numërimit. Drejtues të shkollave, të institucioneve të rëndësishme në nivel lokal dhe rajonal, titullarë, të gjithë kanë ndjekur nga afër këtë proces që po shkon drejt përfundimit. Më i rezervuar ka qenë ish-kryebashkiaku Vangjush Dako gjatë fushatës zgjedhore, ndërsa nuk ka munguar prania e tij gjatë procesit të numërimit. Kështu, mungesën e sotëm ai u shfaq në ambientet e shkollës së mesme artistike Jan Kukuzeli, shoqëruar nga drejtuesi i autoritetit portual Durrës, Piro Vengu, për të inspektuar procesin e numërimit në KZZ numër 23. Ky proces po nxjerr në pa kontributin e dhënë nga të gjithë drejtuesit dhe titullarët e Partisë Socialiste që u bën bashkë për të fituar mandatin e tretë.